Noizi, reperi i njohur shqiptar dhe Loredana, reperja e famshme shqiptare shumë i njohur në Gjermani, kanë bashkuar forcat të posjellin një këngë së bashku. Pak ditë më parë ishte Loredana ajo që postoi në Instagram disa foto nga qyteti i Durrësit, duke treguar gjithë bukuritë që ky qytet ka për të ofruar. Hotele shumë të mira, ushqime dhe perëndimi mrekullueshëm, reperja nuk ka harruar të postojë asgjë nga këto, dhe madje ka shkruar edhe vendosjen e saj, pra në Durrës. Me qenë se Loredana numëron 3.1 milion tjekës në Instagram, është sigurisht reklam shumë e mirë për qytetin e Durrësit. Ndërsa në TikTok, po qarkullon një video ku duket Noizi që po përgatit videoklipin e këngës së tij me të re dhe përflitet se po bashkëpunon me Loredanën dhe kjo është arsyeja e ardhjes së saj në Shqipëri. Kujtojmë se Lori ka qenë partnerja e reperit Mozik, i cili pak kohë më parë u pajtua me Noizin dhe sollën bashkë një këngë. Si ndihet Mozik që shoku i tij dhe ish partnera janë bashkë? Këtë po pyesim edhe ne.